Si që është bërë një urta në Shqipëri do të organizohet kampionati botror i aeronautikës. Një aktivitet madhori i tilë organizohet për e er të parë në Shqipëri. Bi 100 shtetet do të sielin konkurentët e tyre në vendin tonë. 220 garues nga shtetet të ndryshme të botus do të marim pjesë në këto botror, i cili do të zhvillohet nga data 5 dhe në 14 maj në qytetin e Vlorës. Botrori zhvillohet në kategorim precizion. Ardhja e pilotve ka filuar ditë më partë dhe do të vjoj me grupet të ndryshme dhe në ditët në vim me të mbërritur në aeroportin në Tereza ata e ja anisur për në vlorë. Aty fillimisht janë njërë me qytetin bregdetarë dhe më pas ka anisur të kryen dhe provat e para. Ndërsa një ekip gjerimi i radio televizionit shqiptar është njësur drejt qytetit të vlorës për të bërë një provë generale. Përsa i përket organizimit të kamerave, si pas një regjie të përcaktuar, kur dje që bëtrori e aeronautikës do të transmitoj drejt për drejt dhe ekskluzivish nga rëtë shë. Si sekretarit të përgjishëm të Federatës Shqiptare të Aeronautikës, Artion Vreto, Të shtunu në vlorë të të zhvillohet finalja e kampionatit komptar Albania Nopën. Ky do shërbej dhe si një test për pilotot shqiptar, ndërsa ata të huaj si pas dëshirës mund të kryen testet të ndryshme, për të parë kushtet atmosferike të qytetit bregdetar, apo dhe vendin ku do të bëhet nisja.